nuk e një nuse shumë e hishme së pari. Kur je ri e hishëm, të gjithë janë të hishëm. Të gjithë vajzat në atë mosh janë të bukura, janë të vërteta, janë të sinqerta, janë buzëqeshura. Janë nga ato rastet kur fustanet merren borxh, kur e kemi marrë me qira. Kur bëhet grimi tek shoqet, si kanë qenë këto dasma tipike të asaj kohe? Kjo është dhoma tek baba im, në Shkodër. Ka pasur një moment që e kujton gjithmonë nga dita e dasmës së martesës, kur urzimi dashurisë tuaj? Kishe shumë frikë se do hyja në taksit dhe zdia do hyja në taksit se nuk ishte makina në atë kohë dhe nuk dija se si do ishte. Mos më ngatrohe i fustani dhe veli për... U ngatrua, jo, e kalua me siklet. Pa problem. Momentin që jave dhe i Don't Care About Us të Michael Jackson, mjafton dy notat e para. Ai mund t'je duke u marrë me diçka tjetër, këthen kokën me herë, drejtohet dhe fillon dhe me një herë kërsen. Ai është momenti më i bukur.